Përputhen është ndër emisionet më të shikuara tash e disa vite në televizionet shqiptare. Qëllimi i programit është që të bëj bashkë të rinjt për të vazhduar lidhjet e tyre jashtë Përputhen. Por deri më tani nuk ka arritur asnjëherë ta bëj një gjë të tillë. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ndër konkurrentët më të përfolur të këtij edicioni pa dyshim që është Gjoni, i cili ka pasur disa takime me vajzat, por që ende nuk ka krijuar ndonjë lidhje më të gjatë. E së fundi u bë e madhe në studio takimi i tij me Mikin dhe Emin në shtëpinë e tij. Të dy vajzat e mohuan që kanë qenë në shtëpinë e Gjonit, por ishte Gjoni ai i cili tregoi një video në shtëpinë e tij, ku vajzat shihen në kuzhinë. Çfarë ka ndodhur mes tyre në shtëpi, nuk është bërë e ditur. Por a do të marrë ndonjë masë produksioni për këtë takim sekret, mbetet të shihet.